Shkollu shtëpi. Pijemi. Pijemi. Antonia, ke thënë ai budallik në tutur. Mos u alet. Ça? Të thirrë punë se. Mezit në nark. Se një audio në dur. Jo. Prek. Hey, ju përshëndesim të mrekullueshëm, ju dua shumë. Të prek. Do merro, vizdoni me rrugë të jem sigurt. Kujdes helikopter. Ka të themi, ka të Nariolën. Ka thënë emrin të nuk e di. Jo, ça emrin e tjerë se ka thënë asnjë. Jo, ka thënë Semin, Fisi, Mesi, se thotha se Ilirën edhe Ilirën. Po. Unë thash 4 vjet ashtu duhet të merja. Vetëm shumë këtu. Pikë pulën. Në momentin që ka thënë Semin, vi unë kur shitu thaj, ç'a ndolli? Ç'a bëu aty? Ty thasë që nga gjitha nuk është që jam shumë e afërt, tash ky kam çik më lart, pse më sa tash e afërt, apo kafe me sarna, apo bëu muhabet tash me mua ulke pi dhe kafe. Vjen. Jo, thas me Sarën, s'jam i afër. Pse s'ja the emrin i thash? Rotullo. Po thas se po se Sara është me pijem, jo thas s'ja thash emrin. Po çfarë lidhje ka kjo thash? Tonte un as me zënë. Do i tregosh pak si merdhi sot? Po do rrove që është më gjatë dhe bën grup jo. O bëjmë ti ndër ju jam un problemi, kupton? Ore të thash prit një sekondë, më thamu. Me Dagzin e sje kanë kap vetëm për muhabetin tim dhe Sara hedhin kunja. Ama e kohët me dyqë. Unë e dija shumë mirë dhe prandaj nuk kam dash që nuk është ashtu të afrohëm apo tri më shumë se ç'duhet me Daxën, se e dija shumë që ato nuk po të më bëjnë dorë kapeshën. Ha? Unë po nina pak më mirë. Nga o pjem. Kur dash a ditë për brekat. Po. Tash për brekat. A di pse ta zash? Sepse ishin brekat aty dhe po të më japin diçka. Po e lini peshe ka thonë lofin, mu shumë interesuar, mu interesuar ata 60 milion banorë. Mu më nëjshajtë dhe më thunë në po pse më thonë mos më intereson, ju më intereson rinia jashtë. Shikoj Gazi ofër dhe po. Ç'është problemi? Jam. Mo kesh ai diçka. Ne kemë detaj, po e marr. Falez, shumë të shumë nuk e kam intereson 60 milionë euro. Po Itali, dishte. Po, e pash. Dhe e thuaj se unë dhe i thash këtë, prit të prisë kam shëmbullin formë kam edhe nga qytetiti un pra se hyja. Sabioni vërtet të shoh më. Ai rinia jashtë. Ne kemë këtu brenda të kam marrë më afër. E kupton? Jo, unë s'dam as në konkluzion, ne këtu habitëm për sensin që a mund të them se unë e di, domethënë çfarë mendimin ka për secilin konkurrent. Ah, po shtuve. Më vumë me ta kop. Unë e di çfarë mendimin ka publiku për çdo konkurrent. Deri në momentin që kam hyrë këtu. Ka një moment që është i gabuar pra. Se do un kam qenë jashtë. Edhe kur kam hyrë brenda ka qenë i gabuar. Kush i gabuar? Po, u zemra unë pëlqej ai njëri jashtë brenda se pëlqej fare. Kesh i përgatitur tu. Ka pas sa situata që kemi. Jam të fol për gjitha temat që pasqyrojnë. Ja, kredi njerëzit se kanë kuptuar fare jashtë kredi tuaj që njeriu më i mrekullueshëm. Po pra, po po thënë që nuk ndryshojnë personat dhe publiku nuk ndryshon nga të njëjti që i shohin për ditë. Dhe nuk është se ndryshojnë mendim, ta garantoj. Publiku po të morë me një sy me atë ngel. Ta themun ta ndryshon. Ta themun ça ndodh. Ne nuk flasim për Ilirin gjithë javën kur bëjmë muhabet. Iliri flet për një gjithë javën dhe Ilirin gjithë kesh në gjithë javën. Ai humb pik. E din se se ti Iliri dhe 1% që i afro, njerëzit dhe u fut dhe u ngul mas shpinë. Ka thua i shmime në edhe. Ta po më thot kujdes mikrofonin edhe që o marrë në i dinja. Okej, po po të mos më ndo se kush deli preferumë është i preferumë realisht dhe ma beso për kytë. Po se vëjë diskutimë që ishte edhe pipi preferumë, ishte edhe Donaldi i preferumë, doli dhe Paloma njërë që doli e preferumë nga pesqa. Imaginon, ishte. Edhe Paloma ku e sot. Unë di thjesht që ai gabohet, në qoftë se mendon që këtu është aq okay, e vetëm se ka dalë preferuar nga publiku. Se mirë se ti sot do italian. Kështu të vdek. Ne dy duhet të jemi bashkë, kam thënë. Pa nisni më shumë për të fundit. Unë ka folë Sovrani. Po italian u tregon. Do të ishte Sovrani. Unë triu me këtë. Shikoj se Sovrani, ka folë Sovrani për mua sa. Te lutem. Fa Sovrani fjalën e vet. Okej. Po pse s'fola ashtu po. Po mikrofoni të mai, ma prish mikrofon. Pas njëre. Pas njëre, kjo për është. Po vazhdo më stili vetë e qefë, zonë e. Me këtë gurin tu, lidhe, po t'jesh me kukë të lartë në qelë, po të që do të lepë që me të në tokë. Që si shtë ndrë të u dire. Sa e bukur e të tuaj? Shumë i bukur është. O pje, po më bërtasin ato produksionit për... Në tasin e? Dhe hashti! Të gurin do t'a kesh gjithmonë për shkëllë, sa ta dojshë të tuturosh, tu lepë që me të në tokë, te kitë izi, po. Në to. Shumë e vërtet. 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 Shumë tu po ndodhë, për 24 orë që asë po ndodhë. Qo, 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 qo! Hipi sipër, hipi sipër! Hipi sipër, zëma, hipi sipër. Hadë e këshirë në e bukë, hajnë. Gëzohë të përbunë, olë!
Uaj, amore, që përë të më... O, bërë të që jam, më zë në rëti. E, o, përë të më në zima. Jo, zemër, se do ndjeja qatë makun. O shpejt, ma qatë qatë makun, o ti triks, atë grim, ku më bërë? Hej, ju përshëndes, jo, hej. E gjitha, lërë. Nge në atri, ha? Po mja shumë kesh, po vinë me fletë një njëve. Do vinë më tani. O, bre, më su i kështu se po ta i boks, o ti. Po ta i boks. Që që kemë? Me grush, me grush. Po, edhe ti me dogs i broj, jeni këtu që në mu e gjyshë në lërë. Po, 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 është kjo tendencios kjo jote. Da, da janë 10 me anë. A ne në 10 dhe anë. Se putja ime s'ka dalë në prajma që. A shi ime. Helikopter pa do. Një në sorë që ime. Se i një dolin. O ka ime a s'ka dalë. Natën. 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 Se din me një dhe që kritikon atë që dolla kur ishë ndurë ndërkoj e dhe. Ma mbaj që i derën për në zëk do dhe ludo. U që edhe kërën. Ne e që sëmë tatë të Martima. Qarë që kjo pjada? Pjadin. Pjada. Po pjada po shumë. Për t'i fus pak brënda këta.
to be okay. Sometimes it hurts to follow your heart. I'm not with a finger. Mund ta përdorësh për shërin tim. Killing my life with the sun. Killing me softly with his song. Killing me softly with his song. Më duket për kështu, më duket për me ditrupin. See for killing me song. Aha. Mama. Nuk shuk, për me fshim e kafi në gjërat, jo për... Kajtë në lanë. Lëshën e shumë. Hmm? Që të ka zbutë si duhe. Hepë, se për nuk përbën që kjo.